Mirë mëngjes dhe përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim në një video të re. Unë quhem Paola dhe ju falenderoj shumë që e keni klikuar këtë video dhe po kaloni kohë me mua. Është mëngjes, prandaj ju thash, nuk është mëngjes në fakt, mos ju gënjej. Është ora 11:30, tani jam ngritur dhe thash do ngrihem të filmoj, por më justifikohet sot gjumi vonë, sepse kam marrë shumë vonë dje nga puna edhe kam qenë super shumë e lodhur. Dje ishte dita e fundit ajo puna aty, edhe jam shumë e lumtur, se nuk ishte një nga ato punët që unë shkoja sepse dua. Ok, ishte një nga ato punët që shkoja sepse duhet të shkoja, në mënyrë që të mlidhja të ardhura për veten time, për të hequr shpenzimet e mia në Shqipëri dhe pushimet që do bëj. Plus një arsye tjetër është se duke qenë se atje punoj në kuzhinë, edhe çdo vaj vinë te fytyra ime, fytyra ime çdo natë pasi vinë nga ajo punë, më bëhet super shumë keq, edhe më acarohet, akne të reja gjithmonë. Edhe nuk është një punë që shkoja me aq shumë qejf të them, por gjithsesi iku tani. Rutina ime e mëngjesit është serumi nga Lesandi, që tashmë e dini. Gjithashtu kam futur në rutinën time këtë kremin me vitamin C nga Garnier, më pëlqen. Përshtatet goxha mirë te lëkura ime, edhe nuk më irriton atë, madje më qetëson. Ka raste ndonjëherë që nuk e përdor serumin në darkë kur e shkoj fytyrën që e kam shumë të acaruar dhe dua ta lë sa më të lirë, sa më të lehtë, edhe përdor vetëm kremin. Një lajm shumë i rëndësishëm për mua është që më doli shkolla këtu në Augsburg. Do thoni ju, kaq pak do e thuash? Do thënë, gjithë fitimi i çdo gjëje është kjo gjë, ky lajmi që sapo na the, po pse e thua kaq thatë? E them, sepse dhe mos harroni SPF-n dhe unë përdor këtë nga Altruist. Atëherë, pse kaq thatë historia që më doli shkolla? Njerëz kam menduar që të bëj një video posaçërisht vetëm për shkollën, ku t'ju tregoj çdo gjë që nga fillimi fare, që kur nuk vendosa të vija në Gjermani dhe derisa vendosa të vija në Gjermani dhe ditën që do jemi sot. Por mendova ta bëj këtë gjë kur të dal, do të thon kur të shkoj në shkollë, kur të kthehem përsëri në Gjermani, dhe t'ju tregoj çdo gjë me detaje. Kështu që po, më doli shkolla, jam shumë e lumtur. Të them të drejtën, isha përgatitur, domethënë disi brenda meje nuk kisha aq shumë shpresë dhe isha përgatitur që mund të kthehesha në Shqipëri me shkollë në Tiranë. Por kaloi, kështu që në tetor filloi shkollën këtu dhe që mos të më pyesni të gjithë në komente, apo dhe në Instagramin tim, e kuptoj që ka goca që nuk më ndjekin video dhe më shkruajn shumë në Instagram çfarë shkolle vazhdon, çfarë studion, etj. Okej, shkolla ime edhe këtë herë është në universitet, por do jetë një përgatitje për një provim, në mënyrë që unë kur t'japa të provimi dhe ta marr, ai provim më thot mua dhe të gjithë gjermanisë këtu që zonja Paula Bregova, studentja Paula Bregova, mund të studioj, është e aftë të studioj në Gjermani me të gjithë, do me thënë, qofë gramatikën, gjuhën, etjer, këshu që unë edhe këtë vit do e kem këtë gjuhën në universitet, më fillon shkolla në tetor dhe më baron diku nga shkurti që kam për të dhënë provimin. Për një arsimi më të mirë, për një shkollë më të mirë dhe për një ardhme më të mirë, ja vlen që të kalojnë 2-3 vite dhe në fund të merrni atë që doni. Dhe jo të zgjidhni një shkollë, mbaroni gjimnazin direkt, të zgjidhni një shkollë dhe mbas 1-2 vitesh të thuash kjo shkollë s'është për mua. Do të thonë mua nuk më pëlqen. Pra me pak fjalë jo të bëni një shkollë që haj sepse duhet të bëj një shkollë mos të jem pa shkollë dhe të kem një diplomë. Jo,
Merni kohën tuaj dhe zgjidhni profesionin dhe vendin që ju doni të studioni dhe që ju ta doni atë punë. E them këtë sepse Paula 17 vjeçë me Paulën 18, 19 dhe 20 që jam tani, janë 4 mendje të ndryshme. 4 mendje të ndryshme me nga 4 herë ndryshim në çdo vit. 16 mendje shkolle kam ndruar unë nga 17 në 20, por që mendoj që tani që jam më e rritur, jam e aftë të mendoj edhe të zgjedh për shkollën dhe preferencat e mia. Po kuptoni pak situatën në dhomën time, jemi valigje, ring light që e kam vendosur aty, një çantë tjetër që do e marr në shtëpinë, sandale të pastra, shapka të pastra, atletet e Lara, okay, këto janë të Armandos, këto janë të miat. Dhe po prapa atletet e tjera të Lara. Koma edhe këtu valigje, edhe këtu kemi një karige që mblidhet dhe hapet shumë kollaj kur shkon për në plazh. Kur e kam bler këtë, kam qenë tek Bauhaus dhe ua kam treguar te vlogu, kështu që në qofse mi jeni të vëmendshme, dhe videot e mia keni parasysh se çfarë karige është. Këtu dua t'ju tregoj produktet që kam ribler për në Shqipëri, duke qenë se ande janë me çmime më të larta. Kam marrë këtë concealerin nga Catrice dhe kam marrë në një ngjyrë pak më të errët se ajo që kam, duke qenë se është verë edhe nxjemi, edhe mos të na duket shumë e bardha ajo tjetra, se më për të bardh kam këtë nga NYX. Është më profesional se ai tjetër, është dhe pak më i shtrenjtë. Edhe është goxha shumë i mirë edhe ky. Kam ribler gelin e vetullave sepse më super pëlqen siç ua kam treguar. Edhe këtë vajin për flokët që ua kam thënë që e përdor në flokë të lagur pasi i bëj dushin. Dhe produktet e reja që kam bler këto ditë, po nuk kam mundur t'ju tregoj, është ky bronzer nga Revolution. Kam marr edhe këtë lip glossing nga Maybelline. Dhe është me acid hyaluronik, edhe është goxha shumë i mirë për buzët, ti mban të buta, edhe kur ke disi nga ato kore që formohen në buzë, kjo të ndihmon që ti largoj të themi. Dhe kam bler edhe një fondatin të re nga L'Oreal. Është shumë i mirë, si fondatin e kam përdorur 2 herë. Mban disi fytyrën më të hidratuar. Një furçë të re, kam zënë shumë rehat me këto furçat e bambus. Dhe janë shumë të mira, tek Rossmann 2 euro e kam marrë këtu në Gjermani. Edhe një kolinoz nga Gjermania, kuptoni të ngresh këto nga Gjermania? Po, ju shjetoni jashtë, më kuptoni, sepse cilësia që është këtu nuk është fare, po fare njësoj si në Shqipëri. Unë u bëra gati se do dalë, dhe ju tregoj edhe se çfarë kam veshur. Ty tregoj edhe se çfarë kam gjithmonë në çantën time para se të dal. Dhe me thënë që i marr me vete kur dal. Gjëja kryesore dhe e rëndësishme që nuk mund të dalim pa të, portofoli, një shishe me ujë, sigurisht SPF-n, spray, marr gjithmonë edhe një nga këto, si quhen këto? Insect shoots që të spërkas trupin nga insekte, se unë kudo që të ulem, në natyrë do me thënë që ka bar apo pem, është e sigur që do më pickoj një gjë. A dalojt të të syri ime ajo e kuqa? Aty nuk e di se që më ka piskuar. Pra ndaj, jem bëj gjithmonë një në çantë, vazhdojmë me një lip gloss, për tripodin, syzet, edhe sot kemi edhe shumë të holla, që do t'i qoj në market që t'i bëj do me thënë të trasha. Është një makineri kasile që i bënë. Outfiti im për sot është ky jumpsuiti me të shkurtra, me këto me via dhe kanë dalë super në mod këto. Kam vendosur një rip të zi me këto detajet gold, edhe çanta e zezë me detajet gold dhe në këmbë kam vendosur sandalet e bardha. Kam veshur apo vendosur. Kam një mundje të marr çantën e madhe të kashtës që po bleva gjë, ti vendos aty. Ta provojmë. Si thoni ju? Nuk në gjanë keqë. Plus, këtë do marrë se do vendosë edhe gjërat e tjera, këshu që është më praktike. Për balë apartamentit tim, jepet kjo apartamentit tjetër me qera. Këshu që kush është interesuar. Njërë, dhe s'kaj shumë vape dhe thash do t'a bëja rrugën për në qëndër me këmë të gjithën, po do t'a bëj
gjysëm e këmbë edhe gjysëm e shtrasë e banë, sepse është ka shumë babë, dhe me thënë, nuk ka pik lidhje kur thonë që Gjermania ftohtë, Gjermania kështë, është më babë se në Shqipëri, më besoni. Edhe të citi galeri tani, edhe po presë ku në rast, se duat të blej një gjupur të ngrën, të ulem të hatë diçka, se mëngjes nuk hëngra, është bërë drek, edhe stomaku im nuk është fort në regull, kështu që japim gjupur të ngrën, edhe pastaj dalim të bëjmë shopping. Shikoni si më zhvëzje kushe nga çanta, nga që është kashte edhe më kryen këtu. Një gjë që unë marrë gjithmonë është kjo avokado brezel, edhe ka edhe kastravec, edhe kushton vetëm 2,65 €. Në shtëpi u ktheva, një gjë që kam minat e kjo shtëpia jon është se është e vjetër edhe ka shumë gjëra që duhet i rregullojmë. Po, një gjë që dua ka shumë në këtë shtëpi është që është e freskët edhe nuk do e ndrojmë vetëm për këtë fakt. Unë u ktheva në shtëpi si që thasht, dua t'ju tregoj se çfarë mora tek HM-ja. Mora këtë fundin e bukur, do më falni për ndriçimin, që nuk duken aq mirë gjërat, se tripodin e kam futur tek çanta e vet që ta marr në Shqipëri, edhe mundojmë ta lë telefonin kudo që mund të gjej vend për ta mbështetur. Ndërkohë mua më erdhi emaili tani nga YouTube-i që u pranova dhe mund të monetizoj YouTube-in që të paguem. Okej, vazhdojmë. Është ky fundi këtu. Këto si lule boqel me blu edhe ka dhe atë kërcelin e vet jeshil. Freskët për në verë, gjithmonë këto fundrat me lule gjajnë shumë bukur në verë. Këtë e mora me ullje nga 10 € për 7 €. Jo në një ullje kush e di, po hajtë, më nuk kam shumë funde, kështu që e mora. Nëse i bën një pyetje vetës për shembull që çfarë nuk duhet të mungoj kurrë në garderobën tuaj, janë kanatierë, sidomos në këtë periudhën tani. Kanatieret e bardha, gjë që ti këto i vesh qoft me xhinse, me fund, me tuta, pantallona të shkurtra, xhinse, nuk e di apo funde të gjata, edhe ngjan super e rregullt, nuk ngjan veshja shumë e çrregullt apo jo estetike të themi. Edhe un kam kanatiere, e kisha crop në fakt ato të tjera dhe mora një që vjen pak më e gjatë për të ngjar pak më veshur, jo gjithmonë do me thënë të nëzjer barku. Këte mora, kjo nuk ishte në ofert, kjo kushtoj vetëm 6,59 €. Nuk e kuptoj do me thënë pëse se bëjnë 6 €, po e bëjnë 5,99 €. Nejse. Mora këtë kapelen që kanë imituar Pradën këta. Pradën mos ga bojë, se dhe unë si di mirë këto. Këte mora në ofert dhe këte nga 16 €, 7 €. Edhe rikështu. Se kam rroba banje jeshile, plus edhe fundi që mora me ato detajet jeshile, flokët e mi këtu. Pse s'më thoni që i kam flokët keq, ha? Mora këtë fustanin e zi, është i ngushtë pas trupit, i shkurtër, i thjesht pas një gjë, thjesht ka kurizin jashtë dhe para ka këtë pjesën këtu dhe më rinte shumë bukur. Edhe këtë e mora në super ofertë nga 15 €, e mora 3,59 € dhe ndërkohë kur vajta te kasa ishte 2,99 €, do më thënë 3 € një fustan i HM-s edhe ka marrë extra small. Do më thënë, unë nuk e kuptoj këtë trupin tim. Ka gjëra që më bëjnë extra small, më bëjnë small, më bëjnë medium, pastaj ka gjëra që nuk më bëjnë medium dhe duhet të marr large-in. Dhe kur marr large-in, pastaj gjendja ime mentale nuk është mirë, them o bobo, jam shëndoshur. Kur marr extra small, them shiko, jam e dobët, po vetia që ka ky fustan tani është se është elastik edhe mund të hapet, plus edhe unë te beli këtu jam goxha e ngushtë, po vi te pjesa më poshtë, vi e gjerë. Mora një paltuta të shkurtra se nuk kam shumë tuta të shkurtra, ose kam në Shqipëri, po i kam shumë të shkurtra. Gjë që me kalimin e kohës sa rritesh edhe kupton që nuk ndihesh dhe rahat me to, kështu që po i marr avash avash, se kushtojnë nga 10 €, edhe ti marr kështu të gjera shumë, jo po që mos të rinë të ngushta mbas trupit.
ka marrë këto ngjyrën lila, kështu të hollë, edhe këto i mora për 10 euro, këto si ishin në ofertë. Tu a thash domethënë që i mora 10 euro. Ideja ishte që doja një pal shapka me pak tak, që për shembull në ver kur del me një fustan apo një fund, edhe vesh këto, edhe ngjan pak më bukur, më femërore, më kështu. Edhe mora këto shapkat këtu, në radhën e parë që vajta, mora, provova një palë të tjera që ishin 16 euro, numri im 37, edhe ishin me takën më të trash, jo këtë takën e hollë, se unë urrej pak këtë takën e hollë, po ka që shkurtër nuk më bezdis, edhe i provova këto, ishin numër 36 dhe nuk ishin ngelur fare 37, edhe ato të tjera që ishin, që pashë, dhe më thërra në kaluar, ishin 16 euro, këto ishin vetëm 7 euro, se paska rënë ajo, 7 euro, 6.99, diçka e tillë. Edhe thash shumë bukur, nuk kam pse ti humbas, dhe i mora të thjeshta të bardha, pas një gjë. Mora edhe një palë syze të tjera. Këto syze kështu. Këto i mora për vetëm 4 euro. Tu heq këto që do të tregoj pak më. Kan këtë skeletin kështu, me këto kafe me të zezë, kështu, i kuptoni vetë, ju i shikoni. Besoj që më shkon kjo forma e syzeve. Kam pasur një palë të zeza, po unë ato i kam humbur në det, ato i kisha edhe të mira. Dhe që atë ditë thash unë nuk blej më kur syze të mira. Që po i humba mos më dhim se në shpirt. Do marrim skuterin tani e do i kemi të gjon nga Ina. Mëngjes nga dita tjetër, sot është e mërkur edhe është festa e Kurban Bajramit, kështu që unë dua t'ju uroj të gjithë besimtarve musliman gëzuar këtë fest dhe Zoti ua pranoft lutjet tuaja. Sot është një nga ato ditët që do qëndroj në shtëpi edhe kemi shumë punë për të bërë, kryesisht dua të merrem me mbylljen e valixheve. Kam disa veshje që dua t'u bëj foto se nuk e di, ju, në ndjekësit e Instagramit e kam ndarë këtë, kurse me ju akoma jo. Unë kam menduar që të hap një faqe në Instagram ku të mund të shes disa nga veshjet e mia, rrobat e mia nga garderoba ime që nuk i vesh më, por që janë në gjendje të mirë që mund të vesh edhe dikush tjetër. Prandaj, po ju lej emrin e faqes tu poshtë, nëse keni dëshirë që të më ndiqni edhe aty. Dhe kur të shkoj në Shqipëri, një nga gjërat e para që do bëj është që do flas me një post dhe në mënyrë pasaj që të postoj veshjet aty. Mëngjesin sot do ta nisim duke konsumuar diçka dhe duke pirë kafe, se unë jam ai njeriu që nga nuk pija fare kafe, tani këtu në Gjermani më ka ndryshuar komplet rrjedha e ditës edhe komplet rutina ime, kështu që avash po fillojmë dhe kafe, që nuk është gjë e mirë ta them që në këtë moshë, po ç'a të bëjmë tani? Duhet, e kërkon trupi. Ajo që do bëjmë neve është që do mbyllim valixhet se ditët ikin, jo nesër, pas nesër, pas nesër do me thë nisem, po nesër jam në punë, nga mëngjezi deri mbas dite, pastaj mbas pune do dalim me çupa se bëhet një festival këtu në Gjermani, në qendër dhe do shkojmë atje të premten, pastaj ç'a do bëjmë për parë të premten, kështu që më mirë mbyllim valixhet pak a shumë, do me thënë, gjërat që nuk do t'i përdori më, edhe që t'i kemi më të sistemuara, edhe këshu, unë dy valigje do marrë me vete dhe dy çanta shpine, kurse këtë valigje këtu të madhe dhe një tjetër andej mbas, do t'i nisë me Armandon, Armando do vi me makinë, edhe do niset 10 ditë mbas meje, diku nga data 10, diçka e tillë. Këto shapkat po i fus direkt në qesë, se i kam përdorë dhe janë pak pisë, edhe ti vendos të një nga çantat. Nga çantat e shpinës do jetë kjo, edhe këtu do vendos të gjitha atletet edhe shapkat. Këtu kam vendosur ring lightin edhe e kam me shumë merak se më thyet, nuk e di. Dhe do ta vendos te kjo gjysma tjetër. Këtu kam vendosur rroba që të rri sa më butë, edhe nuk e kam gjeshur shumë këtë valixhen që do marr vet,
që mos të ngjeshet shumë ajo e dritës e ring light-i dhe mos më thyesh. Tani çfarë fati të kemi? Mbrëm në darkë ndera një lavatrice brenda në shtëpi me të bardha, se jashtë më bëhen shumë e plur, edhe të marrë edhe këto mishin se janë tharë, edhe ti vendos dhe këto brenda në valigje. Atëherë, këto janë për në valigje, kurse këto të dyja do i lë jashtë që ti vesh këto ditë. Këta Adidasin dhe një të bardhë të thjeshtë. Kam edhe këto sandalet e bardha, që i lavan lavatrice dhe nuk i gjeti asnjë gjë, edhe ti fuste edhe këto dhe kjo çanta këtu. Ngel tani atletet e bardha për të futur aty, edhe këto shapka tak, por këto do t'i vesh tek festivali që është nesër, kurse këto t'i mbaj njërë se si diet asnjëherë janë dhe dy ditë. Kam lënë më një rrobat që do vesh rrugës, do vesh të atletet një balance janë super të rehatshme, streqet e shkurtra të zeza, një bluzë të bardhë champion me të shkurtra dhe një me të gjata se natën si dihet edhe kapelen me që kombinon me outfitin. Tani, kam këtu valigjen e vogël. Gjysma është vetëm me rrobat e reja që kam bler këto kohët e fundit. Gjysmën e ka zënë vetëm komerdarja ime që nuk e lë dot. Domethënë mund të ma sillte edhe Armando mbas 10 ditësh, por jo, sepse që ditën e parë që do vete në plazh do ta marr. Kam këtu tani të gjithë coverat që do t'i marrë, sepse i ndryshojmë si pas outfiteve, kam edhe disa të tjerë, ku i kam ata të tjerët? Primisi nga Lesandi, kremin zirës edhe parfumin, këtë librin që e kam nisur dhe nuk po e mbaroj dot, edhe e sigur që kur vete në plazh mbaron shpejt, do marrë këtë paletë nga Morph që ka të gjitha ngjyrat e tokës. Kam larë disa foto që do ja çoj mamit në Shqipëri. Kemi sigurisht planerin tim, edhe si rolapsat e mi me ngjyra. Këtu kam dy nga këto çantat, një është e kuqe dhe kjo është e kik. E kisha një këtu në Gjermani, po nga të lartë i ka dalë ngjyra, kështu që bleva një të re. Edhe çantën e kashtës, se këto në ver janë shumë bukura. Këtu kam vathu, naza, gura, kapse, skranci edhe gjërat e tjera që na duhen. Soj kjo me kaq mjafton, nuk e di tani ku do t'i vendos ato të dyja. Nëse do ma nxa ajo çanta, do t'i vendos aty. Kam edhe laptopin që thash mos ta marr, po më duhet ta marr dhe laptopin, se kohët e fundit po m'dalin videot me copyright mbas 2-3 ditësh edhe më duhet laptopi që të heq copyrightin. Çantë shpine do marr këtë, po ça do mbaj kjo më përpara shkreta? Kam futur aty dosjen me të gjitha certifikatat, dokumentat e shkollës, edhe dhuratën e Noelit, tu do fus ujë dhe gjëra për të ngrënë, do marr edhe jastëkun tim. Kurse te kjo e vogla do vendos pasaportat, portofolin, gjërat kryesore, domethënë që më duhen. Kam edhe rrobat që kam menduar të vesh nesër, po do ua tregoj nesër, nuk e di sa e sigurt jam që do vesh këto. Pasaj kemi, këtu do vendos gjërat e skincare-it tim, forç, kolinos, të gjitha këto. Këtu do vendos make-up-et e tjera, që do i vendos në valigje këto, dhe për rrugës, SPF spray, edhe çfarë do më duhet në një lip gloss, në një gjë tjetër, kurse këtu tripodët, këto gjërat që më duhen mua për të filmuar, edhe për të bërë foto, edhe syzet. Që do marrë me vete i kam lënë pak më njanë, në mënyrë që kur ti përdor këto ditë në fund pasaj ti fus direkt në për ato portofolet edhe mos të vonojnë që të marrë që mos të marrë. Shumë gjëra, si do t'i marrë? Beti është më shumë ku do t'i fus, se për t'i marrë do rinë në valigje, nuk do i mbaju në kuris, po ku do t'i fus, nuk kam vënde. Përse kjo është valigje që do marrë Armando, edhe kjo është më keq nga të gjitha, nuk e di si do ta mbyll o zot. Dhe kjo valigja tjetër që prap nuk e di si do mbyllet, edhe këtë do e marr Armando, kam vendosur rroba jo të mia këto, por për Viktorien, për çupën e Dajos. Me zor do ta mbyll ose në makinë do rri, kështu që kështu do ta lë besoj. Heç do më shitet, do më griset. Iku edhe kjo punë. Ajo që do bëjmë tani është që do bëhemi gati dhe do shkojmë në market, se si që thash nuk do t'i lë gjëra për në moment të fundit, edhe do shkojmë të blejmë disa gjëra për rrugës që do t'i marrë me vete. Plus kam edhe shumë shisha aty që dua t'i kthej, se më duket sikur më bëjnë shpinë shumë rëmuj, edhe kthejmë dhe ato.
Ej, sa bukur është të bësh gati për të ikur në shtëpi. Nuk kam edhe disa rroba të tjera që do t'i nxjerr aty anës rrugës, edhe kush ka nevojë mund t'i marr. Gati, edhe ikim tani. Aty kam atletet Armandos që po thahen. Marim edhe shishet. Edhe Luku kompletua tani. Do kisha marr edhe këto rrobat, po nuk kam si dal kështu. Nuk kam si dal ashtu në kuptimin që rëndon ato edhe nuk i ngre dot, pa ose ngjajnë keq edhe kështu se kush të shikon këtu apo ku do t'jam rastësh më një këtu për këto gjëra. Nuk është si në Shqipëri këtu nga këto anë. I hedhim një sy edhe postës se presim, ja. Presim këto. Në shtëpi tani, po shushur nuk do gatuem gjë, se kam fasule që nga dje, gatova fasule, edhe më kanë dalë shumë të mira. Ke shef t'i hash, kru që unë e to doha. Unë sa herë jam vetëm në shtëpi që konsumoj vaktet e mia. Hap edhe video në YouTube, ndërko tani po ndjek Dorën. Dora është një nga to gocat e reja, që ka hapur, sa po ka hapur kanalin e saj, kru që të shkoni të supportoni, ka një vibe disi ndryshe, nga çka kemi parë gjithmonë, edhe të shkoni, t'i bëni subscribe dhe të supportoni sepse njerëzit më shumë se kur, se në fillimet e veta ka nevojë për mbështetje. Tani i rikthehemi punës edhe bëjmë ato fotot që ju thash për veshjet që do nxjerr në shitje kur të vi në Shqipëri. E keni parasysh kur thot nëna edhe gjyshi që na thonin që mbas bukës vjen një dimër i shkurtër, unë e besoj shumë këtë edhe kam shumë këto, gjithmonë pas i ha. Mirë më njësë të gjithve, sot është dita e fundit e punës babysitter, kështu që të shkojmë në punë. Njërës po ju flasë këtu, nuk pata ko fare në shtëpi, si që pas sa erdha bëra dush, u bëra gati shpejt e shpejt, në 7 erdha në shtëpi dhe 7 erdha duhet të dimim. Veshja ishte po ajo që ju thasha të ditë, gjithse si duha të regoj edhe njerë, nuk isha kohë të eksperimentoja, as me flokët, si që shikoni kam kuptur një topuz aty. Dhe për një arsye tjetër, në fakt kropi i gjithë nga kurisi jashtë. Beva buzët me të kuqen, në mënyrën që të ngjaja pak më jo si në përdi, domethënë. Edhe kështu tani sa kam ardhur te Ina, po presim mbarojina edhe të nisemi. T'ju tregoj tani edhe veshjen time. Në fundin e gjatë jeans, këtë kropin që pjesën më të bukur e kam mbas që ka gjithë kurrizin jashtë, edhe ka që i kim tani se këtu kalon njerëz edhe kam ndërprer video shtë.